Moda e agroturismit të shtrirë sot në mban vendit ku qindra lokale e pretendojnë, por a është vërtet i mirëfilli që mund të përkthehet në një patent të vërtet vendase kudo që bëhet. Tashmë kanë filluar ndërtimet e resorteve të ndryshme që të ofrojnë shërbime, kjo përshtatur sipas karakteristikave të zonave ku janë ngritur. Përfaqësues të Agjencisë Kombëtare të Turizmit dhe të Unionit të Operatorëve Turistik kanë nisur prej kohësh promovimin e këtyre resorteve në përpjekje për të rritur numrin e turistëve jo vetëm të huaj, por edhe atyre vendas. Është vënë re një zhvillim i madh i agroturizmit në Shqipëri, kjo është një gjë për të vlerësuar mjaft. Ne si Agjenci Kombëtare e Turizmit kemi nisur dhe një tur promovues dhe kemi prekur sigurisht edhe këtë zonë, kemi qenë në Fisht, kemi qenë sapo kemi lënë Gjirokastrën dhe padyshim që do sot ndodhemi në një nga rrethinat e Tiranës, ndodhemi pikërisht në Ib, por pa dyshim që Tirana me gjithë agroturizmin dhe gjithë resurset që ajo ofron do jetë në vëmendjen e Agjencisë Kombëtare të Turizmit në udhëtimin ton të ardhshëm. Janë me shumë interes krijimi i mundësive akomoduese në shtëpia që kthe në Bujtina. Domethënë një shtëpi guri e tradicionit i cili të mundëson akomodimin në atë shtëpi në dhoma, dy dhoma, dy shetreshe me një banjo apo mundësi që i ka, dhe mbi bazën e kërkesave dhe shtesave të kapaciteteve, shtimi i mundësive dhe i kapacitete akomoduese ndoshta me bileta druri, për të arritë që të krijosh mundësi për të përballuar fluksit. Ndërkohë që zonat malore dhe rurale janë frekuentuar më shumë nga grupet e turistëve të huaj, vitet e fundit po rritën ndjeshëm numri vizitorëve vendas. Vetëm 20 kilometra nga Tirana, resorti Teatri Kame, i ngritur pranë fshatit Ib, buzuirave të freskta të lumit Erzen, dhe në mesin e një natyre madhështore të malësisë së Tiranës të ofron gjithçka. Për rreth tij janë krijuar kushtet e shplodhjes dhe argëtimit me pishinë verore, restorantin, barin, lojrat për fëmijë dhe viletat e tipit shalet, që mbajnë secila emrat e artistëve të njohur të kinemas shqiptare. Ushqimi i freskët, bio, me prodhime të zonës, pijet e prodhuesve lokal, ajri i pastër, natyra e mrekullueshme. Pronari i këtij resorti, Gzim Kame, shprehet se për të patur dhe sukses në këtë sektor, duhet një ndërthurje e paketave turistike me kushtet natyrore dhe turizmin kulturor. Por për të arritur këtë, Kame thotë se aktorët e fushës së turizmit duhet të rrisin më shumë bashkëpunimin midis tyre. Kam kaluar në bindje absolute që kjo pa këtë lidhje të ndërmjetëve, biznesmen ose resort, agjenci, nuk ka asnjë lloj kuptimi dhe asnjë lloj ecurie. Kështu që ndima juaj është e jashtëzakonshme për prurjen e turistëve, po edhe puna jonë pasaj për mirëmbajtjen dhe mirëtrajtimin e tyre është, do të jetë një vlerë shumë e mirë. Zhvillimi i sektorit të agroturizmit po njeh gjithnjë më shumë një hov të ri gjatë viteve të fundit. Kjo dhe për faktin e përmirësimit të dukshëm të infrastrukturës rrugore të vendit.